E pa kur para se të nisë kjo protest në bulevardin Dëshmorët e Kombit, kjo protest manifestim e thirrur nga presidenti Ilir Meta në mbrojtje të kushtetutës, Ergys Gjençaj do t'na njohë me informacionet më të fundit. Prandaj, Ergys, përshëndetje. Senata, përshëndetje. Pikërisht në orën 17 pritet të nisë këtu në bulevardin Dëshmorët e Kombit, në këtë zonë e cili që ngjendet në prag të presidencës shqiptare, manifestimi i thirrur nga kreu i shtetit, manifestimi i cili ka të bëjë pikërisht me atë që presidenti i Republikës e cilëson si manifestim në mbrojtje të kushtetutës dhe kundër grushtit të shtetit. Sipas presidentit të Republikës, grushti i shtetit i cili është orkestruar, ideuar nga mazhoranca socialiste për të kapur gjykatën kushtetuese. Në këto momente që komunikojmë, ende vijojnë të themi përgatitjet e fundit për sa i përket tubimit të orës 17. Mësohet se presidenti i Republikës do të dalë nga zyra e tij këtu pranë në presidencë dhe do t'i drejtohet pikërisht kësaj zone të bulevardit. Është vendosur, siç mund ta shikoni edhe nga kamerat, një podium i madh ku do të mbajnë fjalën disa figura publike dhe më pas do të kulmojmë me fjalën e presidentit të Republikës. Gjithashtu, siç mund ta shikoni edhe nga pamjet, është vendosur edhe ai podium i vogël i cili shfrytëzohet në rastet e konferencave për shtyp apo deklaratave të presidentit të Republikës, një podium i cili është mbuluar tashmë dhe do të shohim se çfarë dekreti do të nënshkruaj presidenti i Republikës Ilir Meta. Është paralajmëruar për një nënshkrim dekreti. A do të jetë ai dekret për shpërndarjen e parlamentit? E në këtë pikë, për sa i përket kësaj çështje, presidenti i Republikës ka deklaruar se do të jetë populli i cili do të vendosi për nënshkrimin e një dekreti të tillë. Po ashtu, një dekret i cili pritet dhe gjendet në tavolinën e presidentit të Republikës është edhe dekreti për sa i përket ndryshimeve ligjore të miratuara në kuvendin e Shqipërisë në datën 12 shkurt, atë për ndryshimet në ligjin e gjykatës kushtetuese për sa i përket ceremonisë së betimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Pra, mund të jetë dekreti për shpërbërjen e parlamentit ose ky dekret për sa i përket ndryshimeve në gjykatën kushtetuese. Janë ende momentet e fundit përgatitore. Në bulevard, siç mund ta shikoni, janë vendosur edhe ekranet mëdha, përmes të cilat do të transmetohet direkt në të gjitha fjalimet që do të mbahen në podium. Po, ndalemi Po, ashtu i rëndësishëm për është fjalimet, fjalimi. Ergys, do të ketë fjalim presidenti? Patjetër, mësohet se presidenti do të ketë fjalimin kryesor në këtë tubim. Nga zyra e presidencës, si dhe vetë presidenti i Republikës, ka bërë të qartë se ky tubim do të jetë një tubim paqësor. Ka ftuar të gjithë qytetarët që do të marrin pjesë në këtë tubim të kenë flamujt, kuqezi dhe mimoza në duar, pikërisht për të shënuar atë që presidenti i Republikës tekson pranverën kuqezi në mbrojtje të kushtetutës dhe kundër grushtit të shtetit. Pak momente më parë këtu në bulevard ka qenë edhe këshilltari i presidentit të Republikës Shemsi Prendçi, këshilltari i emergjencave. Mësohet se ai është i ngarkuari për sa i përket çështjeve të sigurisë së manifestimit të presidentit të Republikës, thirrur nga presidenti i Republikës. Kujtojmë se presidenti i Republikës ka bërë të qartë se ky manifestim do të jetë paqësor dhe askush nuk duhet t'i druhet apo të ketë frikë për ndonjë skenar dhune. Pra, këto janë momentet e fundit përgatitore, siç mund ta shikoni, në orën 17 pritet të nisë tubimi. Në podiumin e madh do të marrin fjalën, sikundër thash më parë, figura publike, si dhe presidenti i Republikës do të ketë dhe fjalën e tij kryesore këtë ti tubimi. Po, senata. Ergys, faleminderit. Faleminderit për gjitha këto informacione që përcollën në studio. Faleminderit juve.